السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جماعت احمدیہ کی مخالفت اور احمدیوں کو تکلیفیں پہنچانا کوئی آج کا یا جماعت احمدیہ کی تاریخ میں ماضی قریب کا قصہ نہیں ہے، بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے دعوے کے ساتھ ہی اس مخالفت کی بنیاد پڑ گئی تھی۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض قریبی جو دوستی کا دم بھرتے تھے، جن کے نزدیک آپ سے زیادہ اسلام کی خدمت کرنے والا قدرشتی میں دائے جماعت احمدیہ نکشت نیجے اڑے نہ ہسٹوری نے جماعت مسلمان احمدیہ një pjesë e shkurtër nuk po dëgjohet, ndoshta për disa sekonda. Për sot për Hazrat Mesihun e premtuar alayhis salam, se nuk ka lindur në një tjetër në atë kohë që të shërbej fejnë islami më shumë se sa aji. Aji, kure dëgjoj që Zoti i thoshte vazhdimisht që aji është pehlivani i kësaj kohë për të shërbuar fejnë islamit. Aji doli në para popive, para njerëzve për ta bërë këtë detyrë. Edhe Zoti e lajmëroi që sot nuk ka njeri që do më shumë se ti profetin dhe të dashurin e Zotit. Dhe i tha, je ti që në Kur'an është përmendur për ty, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Do të thënë, një popull tjetër që së shpejti do t'i bashkohet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe jo vetëm kaq, por të gjithë ata që besonin dhe e njihnin si pehlvan
të fesë islame, pasi ai deklaroi se ai është Mesih i premtuar, u bën armiq dhe u bashkuan me kundështar. U bashkuan me ata të cilët, pra edhe muslimanët u bashkuan me ata të cilët bënin çmos për ta çnderuar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe kanë ngritur padi të rema kundër Mesihut të premtuar Islam, madje edhe padi të vrasjeve. Pra, këto kundërshtime nuk janë gjëra të reja. Vetë Hazret Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam i ka kaluar këto gjëra. Atëherë, kur ai ka pas shumë pak njerëz, ai ka kaluar kundërshtime të ashpra, edhe siç u tregova, u përball edhe me padi vrasjesh. Eshabet e tij u ndan nga familjarët e tyre, u detyruan që të largohen nga vatrat e tyre, deri sa që gjatë jetës së Mesihut të premtuar Islam, dy eshab të ti u vran barbarisht në tokën e Afganistanit. Njëri ishte kryetar i zonës Khosit, pra të Afganistanit, që kishte dishepujt e ti në mira. Pra ai vetë ka qenë kryetar i një gjemati të madh besimtarësh para se të bëhe Ahmedian. Edhe kishte një pozitë të lartë tek mbreti i asaj kohe të Afganistanit. Pra Hazret Mesihu premtuar Islam gjatë jetës së tij mori këtë lajm të dhimbshëm për vdekjen e tij, për vdekjen e shokut të tij. Ai shkroi një libër të tërë për këtë dëshmor, për këta dy dëshmor, pra që të dy uran dëshmor në Afganistan. Tregimi i gjendjes shpirtërore të tij, takua, bejti i ti, fatbardësia e ti, të gjitha këto gjëra ai përshkruan në librin e ti të dhkeret u shahadetejn, përmendja e dy martirve. Pasta edhe në gjarjen e martirizimit që Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam e mori vesh përmes letrave të ndryshme që i kanë shkruar miqt dhe shokët e ati afgani. Në fund ai thot: O Abdul Latif, mira her mëshirë qoftë për ty. Ti gjatë jetës sime ke treguar shembullin e besnikërisë. Në të njëjtin libër Hazret Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar xhamatin e tij thot: Thot, lutuni shumë që ta gëzoni besimin që kishte pasur, që të gëzoni besim të till që kishte pasur sahibzada Abdul Latifi, sepse nëse njeriu është ende pak i botës dhe pak i qiellit, në qiell ai nuk do të shkruhet besimtar. Pra, kjo është lutja që duhet të bëhet nga ne. Edhe sipas kësaj lutje ne të bëjmë reformën në qenjet tona. Ne dim që të gjithë profetët kanë kaluar nga sprovat, nga kundërshtimet. Historitë e të gjithë profetëve kështu na tregojnë. Jo vetëm ata, besimtarët e tyre, edhe njerëzit që vinë më pas përballen me shtrëngime të ndryshme ndaj kundërshtarëve. Vetë Hazret Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të cilin Zoti thotë se ai se unë kam krijuar, për të cilin Zoti thotë se unë nuk do ta krijoja qiellin dhe tokën nëse nuk do ta krijoja Muhammedin. Pra, ai edhe besimtarët e tij kanë kaluar nga shumë sprova. Qindra kanë dhënë jetë gjatë jetës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pasuri të shumta janë grabitur gjatë jetës së tyre. Pra, çdo herë kur vjen koha e sprovës ndaj xhamatit, atëherë
Atëherë neve na tërheq vëmendjen pikrisht tek modeli i lartë i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe i ashabëve të tij. Sepse ne kemi parë që jeta e tij ka qenë edhe më shumë mbushur me provat. Pra, kjo na jep më shumë shpresë, koha e provës na jep shpresë që ne edhe ne do të kalojmë ashtu siç e ka kaluar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu na jep shpresë që këto prova do të paraprinë suksese të mëdha, fitore në të ardhmen, sepse edhe gjatë jetës së Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kështu kishte ndodhur. Provat vijnë për përparimin tonë shpirtëror, për forcimin e lidhjes sonë me Zotin, që t'i kushtojmë më shumë rëndësi lutjeve. Sigurisht, ashabët e profetit kanë dhënë çdo sakrificë për Islamin. Kanë dhënë jetë, pasuri, edhe çdo gjë tjetër për Islamin. Por, fitoria e Islamit nuk ishte vetëm rezultati i kësaj këtyre sakrificave, i këtyre provave, por pranimi rezultat ka qenë nga pranimi i lutjeve të tyre, sidomos lutjeve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, lutjet e tij të natës, përgjërimet e tij gjatë neteve të errta, të cilat i kapnin fort këmbët e ershit të Zotit. Pra, ai profet i cili çdo gjë kishte sakrifikuar për Zotin. Lutjet e tij sollën revolucion aq të madh në botë që nuk u pa më parë. Por kjo periudhë fitore a ishte vetëm për 50 apo 60 vite apo për 1 apo 2 shekuj? Pa tjetër që jo, periudha e ti është deri në ditën e kiametit. Ai është khatëmul ambia, vul e të gjithë profetve deri në ditën e gjykimit. Sigurisht, ka ardhur një periudhë e vështirë në mes dhe kaloi. Por, në ahirin, pas ardhjes, pra në popullin e më vonshëm, pas ardhjes së Hazret Mesiu të premtuar e Islam, përsëri du të fillon të ajo periudhë, që du të sill të prap pamjet e fitores së Islamit, ashtu si që ka ndodhur më herët. Por, si që thash, se fitoret më të mëdha ishin në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ishin në kohën e ashabëve të tij, pastaj në kohën e tabiinëve, pra pasardhësve të ashabëve. Këta ishin ata që përfituan nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe të gjithë ata dinin shumë mirë që fitoret kanë qenë jo nga përpjekjet e tyre, por nga lutjet e profetit. Ata i zbukuronin netet e tyre me lutjet. Pra tani në kohën tonë, kur edhe lufta ka përfunduar, gjihadi me shpatë ka mbaruar, atëherë kemi vetëm një mjet, lutja. Dhe çdo ahmedian duhet ta ketë parasysh këtë. Sigurisht, kjo është koha e argumentit, e dijes, edhe argumentet kanë vlerë. Dhe Hazret Mesiu përmëtuele sallatu selam e ka pajisur gjematin pikrisht me argumentet e forta. Edhe askush nuk mund ta luftoje me Islamin kundër këtyre mësimeve të bukura e argumenteve të pathyshme. Por, e vërteta është se më e rëndësishmja është kontakti ynë me Zotin, bekimi i Zotit, edhe për ta tërhequr bekimin e ti, funksionojnë vetëm lutjet, edhe funksionojnë vetëm përpjekjet. Këto ditë, Gjemati Ahmedia po marshon për para
për ta paraqitur Islamin e vërtet para botës, para feve të tjera, po përballon të dyja llojet e kundërshtarëve. Përpiqet ta tregojë pamjen e vërtet të bukur të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gjemati musliman Ahmedia jo vetëm që u përgjigjet sulmeve të armiqve të Islamit, të cilët po e kundërshtojnë fenë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por gjithashtu po u tregojnë edhe fytyrën e tyre të vërtet, pra të kalbur, domethënë fytyrën e armiqve përmes argumenteve. Po mbron Kur'anin famlar duke dhënë përgjigje akuzave të ngritura kundër Kur'anit, kundër profetit, duke provuar madhështinë e këtij libri mbi fe të tjera. Para disa vitesh, kur Papa kishte ngritur akuz kundër Islamit dhe Kur'anit, pikrisht këtu në Gjermani, atëherë kisha thënë xhamatit të Gjermanisë të jepte një përgjigje në formën e një libri. Edhe xhamati i Gjermanisë kishte hartuar një libër dhe me bekimin e Zotit shumë përgjigje të mirë e kishte përgatitur xhamati i Gjermanisë. Ndonjë sekt tjetër musliman nuk e ka arritur këtë. Nuk arriti ta bënte një gjë të tillë. Pastaj edhe në Amerikë ai prift që bën shumë zhurmë kundër mësimeve të Islamit. Edhe ti i kemi dhënë përgjigje. Veç kësaj, edhe kundërshtarët e tjerë, të gjithëve u janë dhënë përgjigje. Edhe xhamati kishte bërë edhe sfidë që të vinin edhe të kundërpërgjigjeshin, por ata nuk i pranuan. Edhe në Danimark jemi përpjekur kundër akuzave të ngritura ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Madje u kemi treguar fytyrën e tyre në pasqyrë. Pra, ne jemi përballë armiqve të Islamit, por ne po përballemi edhe me muslimanët që janë kundër xhamatit, të cilët po i kalojnë të gjithë kufit në kundërshtimin e tyre. Quhen musliman, por në emrin e nderit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam akuzojnë djegsin e tij të vërtet, xhamatin e tij, edhe sulmojnë barbarisht, sidomos në Pakistan. Ashtu si që Hazret Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam në Tadhkiratu Shahadatain, në librin e tij ka shkruar që edhe emiri i Kabulit ishte friksuar nga hoxhallaret. Nën presionin e tyre ai e shpalli urdhrin e vrasjes së sahabit të Muhammed Mesiu premtuar alayhi salam. Hoxhallaret kanë pasur në dorë frenin e mbretit, edhe pse ai ishte mbret. E njëjta gjë po ndodhet edhe në Pakistan sot. Qeveria, populli janë marioneta, lodra në duart e hoxhallarëve. Qeveritarët janë të detyruar të binden hoxhallarëve, mizor dhe makabër. Në Pakistan, çdo shtetas i tij nuk është i shqetësuar vetëm për pasurinë apo jetën e tij. Pra, në Pakistan, çdo Ahmedian i Pakistanit nuk është i shqetësuar vetëm për pasurinë apo jetën e tij. Shumë Ahmedian më shkruajnë të shqetësuar që duket sikur kjo është pjesë e jetës sonë. Pra, padrejtësia edhe mizuria, thonë ata, që janë bërë pjesë të jetës sonë. Thonë, ne po jetojmë duke mbajtur shpirtin në dorë. Pra, më thonë se nuk kemi shumë frikë nga këto gjëra. Por ajo që është e padrejshme janë përqeshjet dhe sharjet e tyre të rënda kundër Hazret Mesiu të premtuar alayhis salam, dhe ato i botojnë dhe i shprëndajnë në popull, vendosin postera madje në pallatet e qeverisë. Fjalët e padenja përdorin, ndoshta fjalët e padenja nuk është fjalë tamam,
përsharjet e tyre, fjalët më të poshtra e të ndyra i përdorin hoxhallarët ndaj Mesihut premtuar alayhis salam, të cilat një njeri me dinitet nuk i lexon dot. Ahmadianët më shkruajnë: ne në lëndojnë më shumë ato fjalë se sa sulmet fizike ndaj nesh. Literatura e tyre e fëlliqur është më e dhimshme për ne se sa sulmet e tyre. Zemrat janë më shumë të lënduara sepse trupat apo pasurit, zemrat janë më shumë të lënduara se sa trupat apo pasurit fizike. Thot se i dëgjojmë edhe në autoparlanet këto sharjet edhe kështu. Pra kur u themi autoritarve qeveritar, dëgjojnë edhe i harrojnë, ose thonë se ne nuk mund të bëjmë gjë. Sidoqoftë, po shkruhen legjenda të reja besimi, durimi dhe besnikërie në trojet e Pakistanit. Ndaj këto emocione, durimi mund t'i bëni të frytshme vetëm në një mënyrë: por uluni para Zotit. Nxirrni lotët në sejdë. Kapini fort këmbët e ershit të Zotit, atë që kishin bërë edhe eshabet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Vetëm lutjet mund të funksionojnë sot. Ne të shpëtojmë nga këto sulme. Kundërshtarët në emër të Islamit, në emër të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, në kundërshtimin e tyre ndaj xhamatit musliman Ahmedia, ashtu siç po shpejtojnë ata në kundërshtimin e xhamatit Ahmedia, ne edhe ne me atë shpejtësi duhet të vazhdojmë, duhet të përparojmë në lutje. Sa më shumë ata po shtojnë në kundërshtim, aq më shumë ne duhet të shtojmë lutje. Ahmadianëve të Pakistanit dua t'u them në veçantë: jo lutje të thjeshta, duhet të kushtoni shumë rëndësi lutjeve të veçanta dhe speciale. Madje bashkë me lutjet agjroni një ditë në javë si agjrim në fil. Gjithashtu edhe Ahmadianëve të tjerë pakistanezë që jetojnë kudo në botë u them që edhe ata duhet të luten shumë, për tani më shumë, për vëllezërit e tyre. Gjithashtu Ahmadianët e tjerë të vendeve të ndryshme që nuk janë pakistanezë, edhe atyre u them që ata të luten Zotit për përmirësimin e gjendjes së tyre vëllezërve të tyre pakistanezë. Zoti t'i zhduk sa më shpejt mizorët dhe mizoritë e tyre, në mënyrë që të vendoset paqe në botë, në mënyrë që të përfundojnë sharjet që i thuren një të dërguarit të Zotit, në mënyrë që vendi të shpëtoj nga shkatërimi. Për ndryshe nuk ka asnjë garanci për shpëtimin e ti vendi. Sigurisht, Ahmadianët e pakistanez kanë të drejt që të tjerët të luten për ta, sepse janë ata që kanë përhapur mesajin e Hazret Mesihut të premtuar alayhis salam në botë. Padyshim, kur njeriu lutet duke u përbëlitur, Zoti ja dëgjon lutjen, sepse është premtimi i tij. Sot, kur shohim se kundërshtarët po përdorin një gjuhë të skajshme në fëlliqësinë e saj, Ndaj Hazret Mesihut të premtuar alayhis salam, atëherë çfarë tjetër mund të na nxjisë më shumë për lutjet se sa kjo? Pra sot çdo Ahmedian duhet të tregohet të jetë i shqetësuar në lutje, sepse Zoti nuk ia mohon lutjen atij, pra të shqetësuari. Hazret Mesihut të premtuar alayhis salam thotë në një vend: Zoti ka lënë një shenjë të ekzistencës së tij në Kur'an, duke thënë se Zoti juaj është ai që i dëgjon lutjen e të shqetësuarit. Siç thot ai: "Amman yujibul muztarra idha da'ahu." Do të thënë, a ka
më të mirë se ai që i vjen në ndihmë nevojtarit të kuputur kur i lutet. Pastaj thot, pra me siprim të lesëm thot, Zoti me të vërtet nuk ka nevoj për asgjë, derisa nuk lute shumë, derisa nuk luteni shumë dhe me shumë përgjërime e shqetësime, ai nuk interesohet për ju. Shikoni, nëse dikush gruan apo fëmijën e ka të sëmur, ose nëse është paditur në ndonjë gjykat, atëherë sa shumë ai shqetësohet nga këto gjëra. Ndaj edhe në lutje, derisa nuk vjen ajo gjendje të jetë e shqetësuar dhe një nevojë shumë e vërtetë, deri atëherë ato janë pa ndonjë efekt, pra lutjet, dhe janë vetëm punë të kota. Shqetësimi i skajshëm është kusht i planimit të lutjes, sepse Zoti thotë: "Amman yujibul muzdarra idha da'ahu." Pra, sot Ahmadianët duhet të bëjnë lutje me shumë shqetësim, sidomos Ahmadianët e Pakistanit. Si që të regova që Ahmadianët e Pakistanit në disa vende po derdhin shqetësimin e tyre në lutje, pra vërtet ka nevojë që Ahmadianët të bëjnë lutje, edhe me të vërtet në disa vende të Pakistanit ka njerëz, do të thënë ka disa vende ku vërtet Ahmadianët po luten ashtu siç duhet, por jo të gjithë. Duhet ta shtojmë këtë gjendje. Ka shumë nevojë që kjo gjendje të shtohet. Dhe çdo Ahmadian në vend të botës të shqetësohet për botën tjetër. Kjo është arma jonë. Pra, këtë në ka informuar Hazret Mesiu Premtu Alayhis Salam vazhdimisht. Mbaj mend në kohën e kalifit të katërt, Allahu i mëshiroft, kur kam qenë në Rabwa, Hazuri më kishte caktuar Naziri Ala të Pakistanit, pra kryetarit të Pakistanit. Edhe gjendja ishte e vështirë. Lutesha shumë për gjendjen e Pakistanit. Edhe pse atëherë gjendja e asaj kohe ka qenë shumë më e mirë se sa ajo që ekziston sot. Në ëndër dëgjova një zë që thoshte: "Nëse 100% Ahmadian të Pakistanit ti luten Zotit duke iu përkushtuar vetëm atij, atëherë lutjet e disa netëve mund të ndryshojnë krejt gjendjen." Pra, unë pasi jam bërë kalif, që nga dita e parë po i tërheq vëmendjen gjithë xhamatit që të kontrollojnë gjendjen e tyre antarët, pra të sjellin ndryshime revolucionare në veten e tyre në mënyrë të pavetëdijshme. Çdo fjalimi, çdo tema ime e merr këtë drejtim. Pra, kjo padyshim është e vërtetë që premtimi i fitores që Zoti i ka bërë Hazret Mesiu të premtuar alayhis salam, patjetër do të përmbushet. Inshallah. Jo vetëm që do të përmbushet, por po përmbushet realisht. Alhamdulillah. Por në Pakistan ka nevojë për shumë lutje. Këtë fitore po e shohim edhe në Pakistan, në fakt. Pavarësisht nga kundërshtimet e ashpra, xhamati edhe atje po përparon. Çdo armë e armikut dhe çdo sulm i tij me bekimin e veçantë të Zotit po pson disfat, edhe armiku nuk e sheh përmbushjen e dëshirës së tij, plotësimin e dëshirës së tij. Armiku ka synime shumë të tmerrshme. Pra, premtimin e tij Zoti vetëm e vetëm me mëshirën e tij po e plotëson. Po mbron xhamatin e Mesihut të premtuar alayhis salam. Pra, por këto sprova duhet të na tërheqin më shumë të lutemi, më shumë se përpara. Ti përkushtohemi më shumë se përpara Zotit. Çdo fëmijë ahmedian, çdo i ri, çdo i moshuar, çdo burrë e çdo grua ahmediane të lënë pas dëshirat vetjake e të pranojnë zgjedhjen e bindjes ndaj Allahut në supat e tyre, duke kryer të gjitha detyrimet ndaj Allahut dhe krijesave të tij.
të përulen vetëm para Allahut. Vetëm atëherë mizorët dhe mizoritë e tyre do të azgjësohen para syve tanë inshallah. Caktimi i Zotit pa tjetër do të realizohet dhe pa tjetër do të plotësohet, por realizimi i ti i shpejt apo i vonuar nga njëherë varet nga veprat dhe lutjet e robëve të Zotit. Nga njëherë një brez i tërë detyrohet të apres realizimin e fitores. Pra, kur kemi mesajin e Zotit që thot, unë pa tjetër do të bëj këtë, por nëse jeni në nëzitim, atëherë sillni një revolucion në jetët tuaja, në qenjet tuaja, në shpirtra tuaja. Ne mesajin e Zotit duhet ta kuptojmë. Pra, ejani, dhe që nga sot të vendosemi për t'i kapur fort këmbët e ërshit të Zotit. Çdo kush nga ne të përulet para ti duke ju përkushtuar vetëm ati, në mënyrë që mëshira e Zotit të zbres, edhe du të zbres pa tjetër për ne, edhe du të zbres më fort se sa për para, edhe du të na kaloje nga kjo spro e vështirë. Nëse vetë edhe sikur në shumicën e ahmedianëve të krijohet ky revolucion, atëherë ne do të shikojmë fitoret, ne do të shikojmë frutat më shumë se përpara. Ne duhet të respektojmë edhe mënyrat e lutjes, edhe kushtet e lutjes, në mënyrë që lutjet tona të plotësohen, në mënyrë që ne të mos kemi breng që ka të shumë po lutemi edhe s'po shikojmë ndihmën e ti. Realisht, Zoti po na jep ka të shumë fruta, ka shumë bekime, për ato lutje ka të thjeshta që po bëjmë, për ato përpjekje kaq të vogla që po bëjmë, sa që zemra habitet. Për shembull, në vetëm në Pakistan, ku po bëhet kundërshtimi i ashpër ndaj xhamatit, planet e tyre dhe veprat dhe përpjekjet e kundërshtarëve që janë kaq të ashpra, kaq të forta, krahas përpjekjeve të tyre, shikoni suksesin e xhamatit. Suksesi i xhamatit është shumë më i madh, edhe pse përpjekjeve të kundërshtarve. Zoti çdo ditë po na tregon një fitore të re edhe në Pakistan, edhe në vende tjera. Pra lutjet tona dhe përpjekjet tona janë shumë të vogla. Nëse ndonjë ahmedian mendon që Zoti nuk po dëgjon lutjet, atëherë ai duhet të bëj istighfar. Ai duhet t'i kërkoj falje Zotit. Ai duhet të di që Zoti është Malik, sënduesi. Puna jonë është ne vetëm t'i kërkojmë ati, t'i lutemi ati. Pra, lutja ka disa kushte, edhe ne, edhe në lutje t'i plotësojmë ato kushte. Hazret Mesihu Premtu Alayhis Salam, duke përmendur kushtet e lutjes, na tërheq vëmendjen shpesht në librat e ti, a i tha, duke u lutur, besimtari kur nuk duhet të lodhet, kur nuk duhet të dëshpërohet, a i kur nuk duhet të aparajgjukoj e Zotin. Një gjë duhet të dim që pranimi i lutjes merë ko, si pas ligjeve të Zotit. Nuk është e rëndësishme që Zoti
nuk është e domosdoshme që Zoti të na pranojë lutjen ashtu siç ne dëshirojmë. Por Zoti plotson lutjen e besimtarve ashtu siç dëshiron ai. Edhe e treta, robi duhet ta shqyrtojë edhe veten e tij. Ai duhet ti përkushtohet vetëm Zotit, edhe duhet të përulet sinqerisht para ti. Këtë duhet të kontrolloj ai. Nëse ai shqyrtoj veten e ti me sinceritet të plot, ai tek vetja do të gjej fajin. Hazret Mesiu Premtuar Alayhis Salam thot, për të bërë lutje para Zotit, ka shumë nevoj për respekt ndaj ti. Për shembull, nëse shkon tek një mbret, ti nuk mund të shkelësh respektin. E këtë Zoti na ka mësuar që në surën El-Fatiha, i cili na mëson se si duhet të respektojmë para se të bëjmë një lutje, si duhet të respektojmë Zotin. Në fillim thuhet Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pra na ka mësuar Zoti që para se të lutemi, ta lavdurojmë atë, ta pranojmë lavdinë e tij. Edhe Alhamdulillahi Rabbil Alamin do të thot se çdo të mirë e cakton Zoti. Edhe pastaj Maliki Yawmiddin do të thot që vendimin vetëm ai e ka në dorë, qoftë për këtë botë, qoftë për botën tjetër. Pra nëse njeriu e mëson këtë lavdërim, nëse njeriu e respekton Zotin në këtë mënyrë, siç po na tregon El-Fatihaja, atëherë ai fillon të besojë këto atribute, edhe që janë të padukshme. Edhe ai me sinqeritet të plot pastaj e thirr Zotin, e thirret Zotin. Pra, kur besimi i ti në të padukshmen, pra në atributet e Zotit, dhe të shtohet, edhe në këtë gjendje, kur ai e kupton lavdrimin e Zotit, e pastaj ai, kur ai lutet, ija kanë abuduve, ija kanë stajin, vetëm ty të adhuroje, e vetëm për te e ndim kërkoje. Do me thënë, udhëzona në atë rrugë që është shumë e drejtë, e cila të mos ketë asnjë shtrembrim. Një rrugë është atyre që janë të verbër, përpiqen dhe lodhen shumë dhe nuk fitojnë asnjë rezultat. Ndërsa një rrugë tjetër është ajo që u sjell fryt për pjekjeve të njeriu. Pra, pastaj tregon siratal ladhina an'amta alaihim. Rruga e atyre, dhe më thënë udhëzona në rrugën e atyre që fituan bekimin e tëndë. Edhe gajri lë mëgdhubi, jo në rrugën e atyre që ftorhoqen zemërimin tënë, e asta atyre që u devijuan. Pra, duhet të dim edhe kushtet e lutjes. Atributet kryesore të Zotit që janë Rabbul Alamin, Rahmani, Rahimi dhe Maliki Yawmiddin, duhet të dim, duhet të kemi besim të fort ndaj këtyre. Atëherë bëhet, pra vetëm atëherë kur ne do të kemi besim të fort ndaj këtyre atributeve, vetëm atëherë bëhet adhurimi dhe lutja e vërtet. Atëherë robi me sinqeritet të plot bën lutje dhe i drejtohet Zotit. Vetëm atëherë Allahu e bekon njeriun e till, edhe i jep bekimet të cilat ai i jep robëve të tij të zgjedhur. Gjithmonë duhet të kemi frikë, mos vallë ndonjë vepër imja apo mendim imi të tërheq zemrimin e Zotit. Rob i përulur gjithmonë mendon që asnjëherë të mos largohet nga Zoti. Asnjëherë ti mos vi ndonjë kohë që e largon prej Zotit. Vetëm atëherë, nëse ai do të ketë këtë gjendje, vetëm atëherë i plotësohen lutjet. Vin bekimet e Zotit. Shihen edhe fitoret, pamjet e fitoreve, edhe shihet edhe disfata e armikut.
Pra si që të regova e janë, hajdeni ta forcojmë besimin ton më shumë se për para. Nëse do t'i përkushtohemi Zotit, edhe nëse armiku ju një ka kaluar kufit në mizori, atëherë edhe ne të bohemi si pas strofës një vjershe të Hazret Mesihut të Premtuar e Islam, një hahëm hoge jare një hame, dhe më sen ufshim në të dashurin ton të fshet. Pra, pa dyshim, nëse ne t'i kërkojmë ndihmën e Zot, ndihmën Zotit, duke ufshehur në të, duke u zhytur në dashurin e ti, atëherë ai do të vi me vrap për ta zgjesuar armikun ton. Nëse një njëri që kishte lidhje të fort me Zotin, mund të ishte përgjigjur sulmeve të armikut përmes lutjeve të natës, sulmeve të obërtarve të mbretit, edhe mund t'i ketë rëzuar ata në një mënyrë që obërtarët e mbretit arritën të thoshin se nuk mund t'i bëjmë balë mbrojtjes së ati robi. Atëherë, ne që jemi besimtarët e Hazret Mesihut të premtuar e Islam, të cilin Zoti e kishte premtuar me fjalët, unë jam me ty dhe me të dashurit e ty, atëherë edhe ne me armët tona të netve mund ta luftojmë armikun dhe padyshim mund ta fitojmë. Por ndoshta ata obërtar apo ushtar kishin pasur një sinqeritet në zemrat e tyre. Ndaj ata u tërhoqën edhe nuk e shqetësonin atë robin e Zotit duke e parë që po lutej gjatë natës. Ndruan vendin e tyre, lanë dëfrimet e tyre. Por këta që quhen, këta që sot quhen hoxhallar, ulema, po që po bëjnë kërdi në emër të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në emër të atij profeti që është mëshirë për tërë botën, këta hoxhallar sikur nuk kanë asnjë grim sinqeriteti. Ata as nuk e besojnë Zotin e as profetin. Nuk pritet asnjë e mirë prej tyre. Duket se vetëm disfata do të jetë në fatin e tyre. Dhe ajo mund të bëhet vetëm e vetëm nga shigjeta tona të natës. Ne jemi shërbetor të ati Mesihut të Muhammedit, të cilit Zoti i kishte thënë, unë si që të regova më herët, unë jam me ty dhe me të dashurit e tu. Pra, kur ne do t'i lutemi ati duke ju përkushtuar më shumë se sa për para, shigjeta tona të natës t'i lëshojmë kundër armikut, atëherë pa tjetër Zoti du të tregoj pamjen e madhështisë të ti. Pra, lutja është ajo armë e cila, nëse lëshohet me besimin e plot, atëherë askush nuk mund t'i bëj ballë asaj. Nuk ka dyshim në këtë. Edhe pa dyshim, Hazret Mesihu premtuar alayhis salam është i dërguar i Zotit. Edhe është ai personalitet madhor i cili ka ardhur nën shërbimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë kohë. Edhe nuk ka dyshim as në faktin që premtimet e Zotit që Zoti i bëri Mesihut premtuar Islam, ato patjetër do të plotësohen. Ne nuk duhet të kemi asnjë grim dyshimi e as nuk kemi nauzubillah që Zoti nuk i plotëson premtimet e tij. Ai është i vërtet në plotësimin e premtimeve të tij. Si që tregova, që nga deklarata e Mesihut të premtuar e Islam, e deri më sot, gjemati ka parë ndihmën e veçantë të Zotit. Madje në një kohë, në kohën e kalifit të dytë, kur armiqt kishin ardhur deri në majë të hundës, edhe
Pastaj në një kohë tjetër kur një qeveritar i Pakistanit kishte bërë betim që xhamatit do t'i jepte, do t'i nxirrte, do të nxirrte për rrugë. Edhe dikush kishte premtuar që kishte quajtur xhamatin si kancer për muslimanët, edhe ai do ta heqte këtë kancer, kishte deklaruar. Të gjithë këta u zhdukën. Edhe xhamati i Mesiu të premtuar Islam vazhdon të marshoje drejt fitores, duke na dhën mundësi çdo ditë më shumë që të shikojmë madhështinë e Zotit. Pra, nëse ne jemi në një kohë të vështirë, atëherë nuk do të thotë që Mesiu premtuar Islam nuk është prej Zotit. Edhe nuk do të thotë se premtimet e tij, pra të Zotit, nuk po plotësohen. Ne duhet të shqetësohemi jo për këto gjëra, por duhet të shqetësohemi që ne sa shumë rëndësi po i kushtojmë lutjeve. Ne sa po i përkushtohemi Zotit, për këto gjëra ne duhet të shqetësohemi. Ne duhet të bëjmë një kontroll të sinqert që a jemi rob të përulur të Zotit apo jo. Pra, tashmë është puna jonë që duke dëgjuar, kur i dëgjojmë sharjet ndaj Mesiut të premtuar Islam nga kundërshtarët, ne të mos jemi vetëm si ata që pikullohen, tregojnë pakënaqësinë e tyre dhe vetëm kaq, nuk bëjnë gjë, por ne duhet jemi ata që derdhin shqetësimin e tyre në lutjet para Zotit. Zoti na mundsoft që ne të bëjmë lutje të tilla që tërheqin mëshirën e tij. Zoti na mundsoft që ne të bëjmë lutje e tilla që do të lëvizin, do të kapin ershin, këmbët e ershit të Zotit, aq shumë saqë Zoti vet ti urdhëroje ushtarët e tij, ta urdhëroje ushtrinë e tij që të shkojnë, të vinë engjët, të zbresin engjët që të në ndihmojnë. O Zoti ynë, O Zoti ynë, merru me armikun tim, edhe mbrona nga sulmet e tij. Pra lutjeve tona, lutjet tona të jenë të tilla që vetë Zoti ti thot engjëve të tij që ti ndihmojnë robët e tij, të cilët po më luten mua me këto fjalë: Rabbi inni maghlubun fantasir. Do të thënë, o Zoti im, jam i sulmuar dhe i pushtuar, hakmeru me armikun për mua. Wasahikum tashika, dhe coptoje atë. Pra Zoti tu thot engjëve që të shkojnë e të ndihmojnë robët e tij që po bojnë këtë lutje, të cilët po shtypen e përndishen nga shmica, të cilët po privohen nga çdo e drejt për shkak të ligjeve mizore, e për të azgjesuar të cilët hoxhëllarët dhe dietar, të ashtu quajtur dietar, në emër të Islamit po pretendojnë e po përpiqen. Robët e mi, të cilët kanë vetëm një faj, që i u bindën zërit të të dërguarit të Zotit, dhe thanë se e dëgjuam dhe i u bindëm. Pra lutjet tona të jenë të tilla që vetë Zoti të thot engjëve: o engjët, shkoni, sepse këta njerëz i binden porosisë time. Unë jam mbrojtësi i tyre, unë jam kujdestari i tyre. Edhe sot premtimi im është i vërtet që fani'mal maula wa ni'man nasir. Dhe më thënë, sa i mirë është kjo kujdestar dhe sa i mirë është kjo ndihmës. Pra, çdo kush që do të përballet me ta, Zoti thot se vet ai do ta kap atë. Pra, për ta kapur këtë sjellje të mëshirshme e të bukur të Zotit, derdhuni para Zotit.
përulluni para ati. Aq shumë sa që t'i kapim këmbët e ershit në mënyrë që të shpallet urdhër nga Zoti për mbrojtjen tonë. Në mënyrë pra këtë shqetësim ne mund të fitojmë vetëm nga këto sharje që po bëjnë kundër Mesihut premtuar Islam, kundër shtarët tanë. Edhe ne të vetmin ilaç që kemi është pikrisht ky, që ne ti drejtohemi vetëm atij i cili është kujdestari ynë, i cili edhe në kohën e Mesihut premtuar Islam i ka kthyer gjithë sulm armikut. Pra sot ne i lutemi Zotit që o Zoti ynë, njerëzit në emrin tënë, në emrin e profetit tënë, po bëjnë mizori ndaj robëve të tu. Dëshirojnë të krijojnë vështirësi të mëdha ndaj robërve të tu. O Zoti ynë, për ne këto vështirësi shëndroj në të mirat. Të gjitha shqetësimet tona që vinë nga ata, na kthej ato në lehtësi. O Zoti ynë, shpëtona shumicën e muslimanëve nga kurthi i hoxhallarëve, i të ashtu quajtur dietarëve, në mënyrë që ata ta pranojnë Mesihun e premtuar Islam, ata ta kuptojnë realitetin e fesë islame. O Zoti ynë, mëshirona edhe plotësona lutjen tonë. Sot kemi edhe një lajm trishtues. Një tjetër ahmedian është bërë shënjestër i sulmeve të armikut në Pakistan. Vetëm para disa ditësh, Master Hussein sahab shahid, i cili ishte nga Shekhupura i Pakistanit, Master Dilawar sahibi kishte lind në vitin 79. Mësimet e para atje i kreu, pastaj kishte bërë shkolla të ndryshme, kishte përfunduar. Të shtunën e kaluar, ai kur ishte duke dhënë mësim në shkollë, disa të panjohur erdhen në shkollë edhe gjatë mësimit e qelluan në kokë, edhe ai gjatë rrugës për në spital ndroi jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai në shkollë ka qenë i plagosur, edhe njerëzit po e qonin për në spital dhe rrugës ndroi jetë. Ishte ahmedian i ri, kishte shumë dëshirë për ta kërkuar të vërtetën. Takonte dietar të ndryshëm të fesë islame. Gjithnjë ka qenë i sinqert. E për këtë arsye ai fjalët që janë përhapur kundër xhamatit Ahmedia nuk i vëri veshin, edhe erdhi direkt në qendrën e xhamatit dhe kërkoi sqarim. Edhe jo vetëm kaq, edhe pasi që është bërë ahmedian nuk merret me as më përpara nuk merre me nuskha, me ato që njerëzit të tjerë bëjnë. Ai shpesh kishte ardhur në qytetin e Rabwas për ta hulumtuar xhamatin. Dëgjonte shpesh emisionet e xhamatit në MTN. Një ahmedian i njohur ka bërë tabligh ati shumë kohë, edhe ai pastaj në vitin 2010 vendosi të pranonte xhamatin. Pastaj ati i është thënë që jo kaq shpejt, ai duhet të pres edhe pak,
që të sqarohet sa më shumë. Por ai tha se jo, unë e kuptova, edhe nëse do të më vi vdekja para se ta pranoj xhamatin, atëherë unë do të vdes në mënyrë ignorante, në një vdekje do të psoj një vdekje ignorante. E kështu që do ta bëj më një herë. Edhe bëri bejtin, edhe pastaj pas bejtit ai përparoi më shumë në sinqeritetin e tij. Ai u bë përpikt në leximin e Kuranit për ditë. Në shtëpinë e tij vazhdimisht çdo ditë bëhe falja e 5 vakteve me xhamat. Fjalimin e kalifit jo vetëm e shikonte ai në MTI, e kishte rregulluar në shtëpi edhe MTI satelit. Edhe fjalimin e kalifit, pra fjalimin tim, jo vetëm që dëgjonte ai, por edhe gjithë familjarisht e dëgjonte. Takohe edhe me njerëz të tjerë jo ahmedian, dhe shironte t'i shpjegonte. Ishte shumë aktiv në tabligh, edhe pse rrethanat ishin shumë të vështira. Me kalifatin kishte shumë dashuri. Edhe sa dëgjonte emrin e Mesihut të premtuar alayhis salam, shihej një respekt i veçantë ndaj tij në sytë të tij. Me misionarët kishte dashuri të zjarrt. Për faljen e xhumas, gjithnjë shkonte në xhaminë e xhamatit bashkë me fëmijët. Kishte shumë dëshirë që djali i tij i vogli të bëhej misionar. Ai rinte i gatshëm për çdo sakrificë, edhe pse ishte antar i ri. Ishte pasi u antarsua në xhamat, ishte bërë edhe kishte filluar edhe të paguante kontribut vazhdimisht. Pastaj familjarët e tij, pra përveç antarëve të tij familjes, farefisit e tjerë e bojkotuan për shkak se ishte bërë ahmedian. Pastaj ata jo vetëm kaq, por kishin bër debate me duke sjell hoxhallar të tjerë, por ky, pra dëshmori ynë, qëndroi i paluhatshëm edhe këmbën gules. Madje hoxhallarët kishin bër njëherë një mbledhje, një gjalse para shtëpisë së tij, edhe kishin nxjerr parulla që i ndjeri duhet të vritet. Por ai pa asnjë frikë ishte i pranishëm në atë mbledhje. Edhe dëshironte të përpiqej, u përpoq që të bisedonte me hoxhallarët me argumentet. Por ata, duke e sharë atë ikën. Ishte martuar një herë, por i vdiq gruaja. Pastaj u martua për herë të dytë. Nga ajo pikrisht ai ka fëmijë, 4 fëmijë, pra 15 vjeç, 17 vjeç edhe 5 vjeç edhe 9 vjeç. Zoti i ngrit nivelet atij, edhe i dhënë të këmbën gulje fëmijëve të tij, edhe i mbrojt ata, i dhënë durim edhe kuraj për të përballur, për të përballuar këtë fatkeqësi. Unë do të fal namazin e xhenazes pas namazit të xhumas. Një tjetër xhenaze është e një njeriu shumë fisnik të xhamatit. Ka qenë për një kohë të gjatë, ka punuar në spitalin e xhamatit Ahmedia të Pakistanit, të Rabwas, pra ka qenë një njeri shumë i thjesht. Gjatë gjithë kohës ka qenë një njeri aq i thjesht sa që thot se gati 40 vjet ka shërbyer në atë spital, që nga kalifi i koha e kalifit të dytë ka shërbyer, në kalifin e tretë ka shërbyer shumë, ka gjetur shumë kohë që të qëndronte pranë tij. Pra ka qenë shumë i përulur, shumë i thjesht. Thot
Hazuri thot se vetë e kam parë që në të gjithë punëtorët e spitalit ishte ai që ishte më i dhemshur, më i thjesht, më mikpritës ndaj të smurve, ndaj pacientëve. Një tjetër gjenaze, pra një gjenaze tretë është një ahmediani tjetër, i cili pas i ka dalë në pension, kishte shërbyer në xhamat, ka qenë aktiv, shumë aktiv në përhapjen e xhamatit, pra është prap nga Pakistani. Kalifi i katërt kishte dhënë detyrë të rëndësishme gjatë kohës së tij. Ka qenë ndihmës social edhe aty zoti i ngrit nivelet inshallah. Pra këto tri gjenaze do të fal pas faljes së xhumas inshallah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ